Jemi në periudhë pushimesh në fakt, por jo të gjithë janë të qetë, jo të gjithë le të themi e kanë stakuar trurin. Truri maturantëve mbetet aktiv, ata janë ende duke përzgjedhur me mendjen e tyre se cili do të jetë fakulteti tyre, universiteti tyre, dega që ata preferojnë ose u mundsohet të zgjedhin. Drejtori i Rjetit Akademik Shqiptar, zoti Arjan Xhelaj, është me mua në studio tani dhe së bashku përmes kësaj bisede që do të realizojmë, shpresojmë tu vim në ndim maturantëve me informacionin që do të shpërndajmë. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio, kënaqësi t'ju kem këtu. Së pari ka nisur apo jo aplikimi i maturantëve për në universitet? Procesi ka nisur. Ka nisur procesi. Por aplikimi do të filloj nga dita e nesërme. Ne jemi një proces themi administrativ të menaxhimit të procesit të aplikimit në universitet, ku është pjesa e verifikimit të maturantëve. Gjithë maturantët që duan të vazhdojnë studimet e larta, sepse jo të gjithë që kanë mbaruar maturën shtetërore vijnë studimet e larta, kanë një portal, kanë bërë atë verifikimin e tyre, shkarkojnë një mandat pagesë që realizohet nëpërmjet postës së bankës dhe shkojnë pranë shkollave ku verifikohen. Në pjesën e mandat pagesës ata kanë dhe kodin e aplikimit, që do të thotë është një kod unik i cili ruhet nga maturanti për të mbyllur procesin e aplikimit në ditën në vijim. Ky është portali ku gjithë maturantët mund të aplikojnë apo jo? Ky është portali u Albania, është prej 5 vitesh online. Aty ka disa ikona që janë shumë informuese dhe ndërmjet tyre bëhet si aplikimi në portal, po dhe informacione të tjera që ndihmojnë maturantin gjatë aplikimit. Në ikonën që është aplikimi A2 A3, maturanti klikon dhe ka pjesën e vet ku është ikona e maturantit, dhe aty do të klikoj dhe vetëm do të fusë ID-n e tij personale dhe ID-n e maturës. Në momentin që ky është i verifikuar, është një grup aktualisht kemi rreth 22.000 maturantë të cilët kanë mbyllur këtë proces dhe nga dita e nesërme do kenë hapësirën e tyre dhe mundësinë për të aplikuar në portal. Ata do hyjnë në portal dhe do t'i shfaqet formulari A2 ku janë të gjitha programet e studimit të cilat ata mund të përzgjedhin. Çdo maturant ka drejt të përzgjedhë deri në 10 programe, por në varësi të rezultateve që ai ka pasur si gjatë viteve të gjimnazit ashtu dhe maturën shtetërore, ai do ketë mundësi të përzgjedhë degët, që do thotë nëse ai ka një mesatar të caktuar në nivelin 6.5, ai mund të përzgjedhë vetëm degët e programe 2 vjeçare profesionale. Dhe kjo është e sqaruar në Kjo është e sqaruar, por vetë portali nuk ta mundson të zgjedhësh ato degë të cilat ti nuk ke rezultate, që do të thotë për shembull për mësuesin që është mbi 7.5, atëherë këto programe nuk do të shfaqen fare atyre maturantëve që kanë mesatar në 7.5. Ka programe të veçanta që është për shembull mjekësia e përgjithshme, sepse janë si thua edhe filtra që ka vendosur pjesa e përgjithshme për gjithë maturantët për programin e studim, por janë edhe filtra të caktuara që vendosin vetëm universitetet, që është mesatarja që e vendos universiteti. Universitetet duke qenë se kanë autonominë e tyre, i vendosin ata kriteret e pranimit. Ka universiteti siç është Universiteti i Mjekësisë, i cili ka mesatarën 8.5 për të aplikuar për programin e mjekësisë përgjithshme për shembull. Kështu që në varësi të rezultateve të tyre, ata do të shfaqen dhe degët. Maturanti ka të drejtë të zgjedhë deri në 10 degë. Nuk ka fare si vendoset. Sa kohë ka në dispozicion? 6 ditë. Domethënë portali hapet nesër dhe mbyllet në datën 3 gusht në mesnatë automatikisht dhe nuk ka themi vend as për ankth, as për të shpejtuar gjatë aplikimit, sepse nëse nuk hyn në portalin e mëngjes, mund të hysh në drek, ndar kur është qetësi, kur e ke menduar. Portali ka nëse ke përzgjedhur një X program ose X deg, mundesh ta anullosh dhe të përzgjedhësh një tjetër brenda këtij 6 ditësh? Brenda 6 ditësh ti mund të përzgjedhësh çdo lloj dege, prandaj ato do të sqarohet që maturanti mund të heqë disa preferenca, nuk është thënë 80-10, ta mendoj pastaj më vonë dhe të hedhë preferencat e tjera ose të informohet. Në momentin që ai e konfirmon, pasi ka hedhur 10 preferenca, atëherë portali të kërkon ta konfirmosh përzgjedhjen tënde. Mund ta konfirmosh edhe më pak preferenca, nuk është e thënë. E kuptoj. Në momentin që të kërkon konfirmimin, atëherë futet kodi unik që e ka pasur çdo maturant dhe në momentin që ke futur kodin dhe e ke rikonfirmuar, portali
të ripyet përsëri, atë nuk mund ta anullosh më. Po them ndërmjet 10 preferencave që ka mundësi të zgjidhin maturantët, janë më së mjaftueshëm që ai të arrit të zgjedh ose të regjistrohet në një nga degët e tij preferuara. Këto 10 preferenca sigurisht përzgjidhen nga maturanti ose edhe nga programi në portalin U Albania përmes mesatarës, pra varësisht mesatarës që ka ai, mundet të përzgjedhë dhe 10 preferencat e veta? Po, këtë thash, ideja është këtu, programi nuk zgjedh asgjë. Maturanti duhet të zgjedhë program. Maturanti hyn, zgjedh universitetin dhe pastaj renditet programi që ofron ai universitet. Po. Për zgjedh programin, e klikon dhe fillon zgjedh me radhë gjithë programet e tjera në bazë të universitetit që dëshiron. Mund zgjedh universitete publike, mund zgjedh universitete jo publike. Është varësi i tij. Numri i madh i preferencat të mundson që dhe ato preferenca që të duken disi të larta, të pamundura në bazë të rezultateve, ti kërkosh, por është mirë që të orientohen në bazë të regjistrimeve të viteve të fundit. Në portal ndodhet një ikon që thotë statistikat dhe aty maturanti mund të informohet për rezultatet e 3 viteve të fundit se si ka lëvizur vija e kuqja, që do thotë në raundin e parë kur regjistrohet edhe shumica e maturantëve, do themi ato programet e mira ose programet shumë të kërkuara përfundojnë regjistrime që në raundin e parë të regjistrimeve. Atëherë e shikon se ku ka qenë regjistruari i fundit, ka dhe pikët, ka dhe renditjen, dhe aty pak a shumë merr informacion që në bazë të rezultateve që ka, ja vlen ta hedhë këtë program ose jo, ta përzgjedhë. Gjithsesi, edhe brenda të njëjtit program, për shembull, le të themi një maturant që do të studojë deg ekonomiku, që ofrohet nga të 38 pothuajse universitetet publike dhe private që janë në portal. Atëherë ai për këtë deg caktuar mund të zgjedhë të shikojë kriteret në universitete ndryshme dhe në bazë të kriterit mund të ketë universitete që kanë kritere më të lehta për të studiuar këtë deg ose më të ndërlikuara që kërkojnë dhe notë të lartë në deg specifike ose në programe specifike gjimnazit. Atëherë ai mund të zgjedhë një nga ato universitete ku themi kriteret e pranimit për degën që ai preferon janë më të lehta për të arritur. Ta thash, në çdo moment e vendosin gjithmonë rezultatet. Nëse rezultatet përpuqen me atë që kërkon maturanti, atëherë ai do të jetë brenda listës fituese. Pastaj çfarë ndodh? Pas 6 ditësh mbyllet portali dhe themi portali vetvetisht automatikisht fillon kryen procesin e shpërndarjes aplikimit, që do të thotë një maturant që ka aplikuar për 10 universitete, atëherë fillon plotësohen listat e çdo programi për çdo universitet. Është një proces që zgjat disa ditë, ju krijohet mundësia në brenda datës 6 gusht që ato deg të cilat universitetet i kanë klasifikuar si deg që kanë konkurs ose test ose një provim, hyrje, gjithçka që mund të kenë, janë degët e arteve, kryesisht sporte, arkitektura ka pasur dhe degë të tjera. Në varësi, atëherë ato universiteti shkarkojnë brenda datës 6 dhe bëjnë publike edhe ditët kur do bëhet testi, sepse ka një kombinim të rezultateve që kenë në portal dhe testi që do të bësh në universitet. Dhe maturantët njoftohen nga portali? Jo, datat i kanë, sepse jo, nga portali ka të dhëna dhe ka datat. Por datat specifike të konkurseve vendosin vetëm universitetet, nuk e vendosin ne. Dhe normalisht duhet ta marrin këtë informacion pranë në website-in e universitetit, besoj janë të shpallura të gjitha ato programe që kanë teste ose konkurse. Pastaj në fund të gushtit, mbas javës 3 të gushtit, universitetet fillojnë shkarkojnë të dhënat nga portali dhe bëjnë renditjen. Kanë në dispozicion një javë kohë për të bërë renditjen e maturantëve. Dhe në fund të gushtit, në datën 28 gusht, fillon ngarkimi të dhënave në portal nga universitetet. Do të pasur parasysh që është një proces dhe jo shumë i shkurtër, se janë rreth 600 programe studimi, me 22.000 maturantë që bëjnë aplikime, kemi mbi 220.000 të dhëna që përpunohen në sistem. Dhe sa zgjatë e gjitha? Jo. Pjesa e ngarkimit, nga momenti që marrin të dhëna deri në momentin e ngarkimit janë rreth 10 ditë. Një farë kohë e merr vetëm universiteti duke bërë kalkulimin e pikëve, sepse kalon nëpër departamente, se si departament që ka vendosur kriteret bën edhe renditjen e maturantëve ose aplikantëve për program studimi. Në përfundim gjithë ato dhëna hidhen në portal dhe në datën 31 gusht janë publike, që do të thotë në datën 31 gusht çdo maturant pastaj të dhëna specifike të 600 programe, pastaj specifikohen për 22.000 maturantë, që secili maturant sheh vetëm rezultatet e veta, hyn po ashtu në këndin e maturantit, pastaj nuk ka nevojë as logohet asgjë, i ka publike, hyn dhe e shikon
të klasifikimin e tij. Në momentin që ai shikon klasifikimin e tij, ai ka një ditë kohë, data 1 shtator është dispozicion maturantëve që nëse ai ka ndonjë ankesë ose shikon nuk është i kënaqur me renditjen, mund t'i drejtohet fakultetit pranë universitetit ku ai ka bërë aplikimin. Domethënë do ta kemi parasysh që nuk i drejton rashës sepse ne nuk bëjmë klasifikimin e maturantëve, e bën vetëm universitetet, ai shkon pranë universitetit dhe bën ankimin e tij. Nëse ankesa merret parasysh është e drejtë, atëherë universiteti bën ndryshimet në klasifikim dhe në fund ditës bëhet klasifikimi nëse ka raste të tilla. Dhe nga data 2 shtator, dhe data 1 ishte në dispozicion maturantëve për ankimime, data 2 shtator fillon pastaj procesi i regjistrimit në 7-9 faza 48 orësh. Që do të thotë maturantët që janë fitues për programe saktuara do të shfaqet në portal Dega ku i shfaqet dhe renditja dhe është me ngjyrën jeshile. Të dhënat janë gjithmonë të updateuara në korale, të dhënat që shfaqen në të dhënat janë në korale, që nga data 2 janë të themi renditet fillestare, nga momenti që fillojnë regjistrimet, atëherë procesi fillon në korale updatohet, që do të thotë një maturant që regjistrohet liron disa vende fituese ku ka fituar në programe të tjera, kryesisht janë ta studentët ekselent që pak a shumë i fitojnë të 10 programe nëse ata aplikojnë 10 programe. Kështu që ata lirojnë 9 vende studimi për të tjerë dhe ky fillon pastaj procesi 48 orësh ku maturanti shef atë indice me ngjyrë të verdhë dhe shikon që do të thotë që është një kryesisht do të shikojnë renditjen. Do të thënë ngjyrat janë vetëm thjesht për të dhënë një indikator, janë indikator. Po është renditja ajo që vendos rezultatet që ai ka pasur. Për çfarë duhet të kenë kujdes maturantët? Çfarë këshillash do të jepni ju? Aktualisht do të marrin informacion, do të thënë as mos të nxitojnë që ditët e aplikimit, se thash është portali është i hapur. Një portal që 6 ditë 24 orë i hapur, të jemi mjaftueshëm mundësi për të bërë një aplikim të mirë. Gjatë kohës ai të informohet, të shikoj si në portal programin e studimit, marr disa informacione, është ajo që dëshiron nëse jo, sepse ai mund ta dëgjojë si emër ose emri mund të jetë atraktiv, po nëse hyn në pjesën kurrikulare dhe shikon që janë gjëra që ai mbase nuk i interesojnë aq, mund shikoj një program tjetër të ngjashëm në atë profil. Do të marr informacionet e mjaftueshme si nga ana e programit në portal, po edhe nga ana e kritereve. Nga ana tjetër do të shkojnë në tregun e punës, domethënë duhet të orientohen drejt asaj kush kanë qenë programet më të kërkuara gjatë viteve të kaluara që të jep një indicie që është një program që kërkohet në tregun e punës. Kush kanë qenë fakt? Si gjithmonë mjekësia, mbas dhe pandemia e dha atë efektin e vet. Mjekësia e përgjithshme është themi on the top, ngelet gjithmonë dega e parë më preferuar nga që ka dhe numër kuota shumë të kufizuar. Pastaj ngelet edhe shkencat mjekësore, duke filluar nga infermieria që është një degë e parapërqyer, domethënë themi profesioni i infermierit po zë pak a shumë atë vendin e tij të dikurshëm të ndihmës mjekut. Dhe po preferohet gjithmonë më shumë nga maturantët si në universitetet publike, po një gamë gjërë ka dhe universitetet private që ofrojnë shumë programe të mirë në degën e infermierisë dhe maturantët mund të përzjedhin nëpërmjet rezultateve. Nëse nuk arrin, nëse do të studojë infermierisë nuk arrin ta bëjnë publik, ka mjaftueshëm kuota, mund të vazhdojnë në universitetet private të bëjnë jo publike që besoni se këtë vit do të jenë on top? Preferencash? Mjekësia do ngelet on top. Degët e mjekësisë, shkencë mjekësore ngelen top, teknologjia e informacionit. Ajo është dega që themi brenda 3 fazave të para të raundit përfundon. Këto lloj profesione shkërgon tregu i punës? Po. Vendas dhe i huaj? Është teknologjia e informacionit ngelet, domethënë thash efekti i pandemisë, efekti i teknologjive të reja, efekti i zhvillimit industrial dhe teknologjik është shikohet tash, domethënë do vi një kohë themi kështu jo shumë e largët që në CV nuk do të kërkoj më sa gjuhë tuaja flet, po çfarë gjuhë programimi ti të përdorësh ose ti të bësh. Kështu që besoj që teknologjia e informacionit dhe degët e ngjashme inxhinerike, që do të thotë nëse maturantët nuk arrin të marrin të fitojnë një program studimi në bachelor në teknologjinë e informacionit, ata mund të studojnë një degë inxhinerike ose matematikë ose fizikë, të cilat të mundsojnë të ardhmen që në ciklin master, në ciklin e dytë, ti të vijosh pasaj një master në teknologji informacione, sepse ti ke një background shumë të fortë në inxhineri, matematikë, fizikë, që ka një lidhje ose ndërthure me teknologjitë. Interesante ngelet gjithmonë mësuesia, megjithëse ka një numër të kufizuar për shkak të mesatarës, po edhe numrit të kufizuar të vendeve të punës, sepse shkollat dhe numri i popullsisë dihet sa është. Kështu që po gjithsesi vazhdon të jetë i preferuar. Po ngelet i preferuar. Domethënë
është bërë, themi, është ka që nga nga zgjidhje e mirë ajo që është ngritur edhe mesatare me qëllim që të përfititet edhe ata maturant cilësor për të përgatitur brezat të ardhshëm të mësuesve. Do të thonë ne kemi nevojë për një brez të ardhshëm të ri mësuesësh dhe mjekësh. Dhe për këtë duhet kemi edhe maturantët me rezultate të mira që japin premise për të bërë profesionistë mirë. Bujësia ngelet e preferuar në rajonet e caktuara dhe është për të marrë në konsiderat programet veçanta brenda Universitetit Bujësor, po dhe Universitetit Korçë që ofron tek bujësie, sepse po shikohet që edhe prodhimi po shkon drejt bujësisë, agroturizmi, ka një ndërthurje të themi degë ndryshme të ekonomisë dhe kjo ndërthurje duhet edhe të përfaqësohet në programet e studimit. Do të thonë programet e studimit duhet të jenë gjithmonë shumë të lidhura me tregun e punës në Shqipëri, me industrinë, me kërkesën për zhvillimin ekonomik të ardhmës. E kuptoj. Ditë të ngarkuara keni? Po, është një proces që fillon tani dhe besoj deri në fund të tetorit do të vijoj për ashtu një fazë shkurtër pushime gjatë gushtit. Ju uroj shumë suksese, mbi gjitha suksese maturantëve. Po, mbi gjitha maturantëve, ju këshilloj nesër që në ditët vinë vazhdojmë me qetësi, të bëjmë zgjedhje të duhura dhe mos të kenë ankth sepse në çdo rast do të fitohet një nga programet e studimit, mbas raundit të parë të regjistrimit do të ketë një raund të dytë, ku në përfundim të raundit të parë, nëse një maturant shikon që ka akoma deg të mira, ose deg të preferuar, mund të çregjistrohet dhe të vijojë garën në raundin e dytë ku të hapet portali i aplikimit sërish në fund të shtatorit. Faleminderit për prezencën në studio dhe për shpërndarjen e informacionit për gjithë maturantët që na ndoqën. I lutem. Faleminderit. Publicitet, kthehemi sërish pas pak, hapësira e të ftuarit të ditës vazhdon.